Dhe kjo situatë po përsëritet edhe sot, ne do të shkojmë pas pak në lidhje të drejtë për drejtë për të parë se si protestuesit janë mbledhur për të tretën ditë në radhë. Megjithatë, një analizë bëjmë fillimisht me zotin Ylli Hoxha që na bashkohet këtë mëngjes në Ditar. Mirë se vjen. Mirë se u gjej. Zoti Hoxha, çfarë po ndodh së pari sipas jush? Ajo që kemi kuptuar për gjatë këtyre ditëve është një Albin Kurti kundër të gjithëve apo të gjithë kundër Albin Kurtit, përfshir këtu edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Po, në fakt është një Albin Kurti që po mundohet cilët si bushtetas në kontrast me pritjet e gjithë bashkësisë ndërkombëtare dhe atë që kemi demonstruar për 20 vite, që Kosova të cilët si pas udhëzimeve diplomatike dhe nevojave të tyre. Në fakt, kjo është një përpjekje normale, dhe të nuk ka bërë asgjë, zoti Kurti, përveç se ka qu kryetar të komunave në vendin e punës, ashtu si që përshkruhet me ligja dhe kushtetut. Por ky veprim paq i thjesht sa që duket, në fakt e ne bëhet çështje e madhe, sepse kemi mbi 20 vite që mbulojmë problemin e Veriut me një mbules, kinë se gjenja atje normale, por në fakt në Veri të Kosovës ka një vit të qartë të kuqe të Serbisë, e cila thot nëse avanconi paksa me integrimin në Kosovë, atër ajo do në nënkupton luft për mua. Dakord, por nëse mund të themi, ku ka të drejtë dhe ku po gabon Albin Kurti? Pra, a shkoj Kurti prej të premtes kundër rrymës, zgjedhjet u mbajtën, u pranuan nga vendet e Quintit, u quajtën më pas legjitime, edhe pse kryetar të rinj u zgjodhën me 1 apo 2% votave, sepse pati dhe kryetar që u zgjodhën vetëm me 100 vota për shembull. Por kur Amerika thot, me qetësi, mos bëni betim me ceremoni, mos e bëni me bujë të madhe, ushtroni detyrën diku tjetër, sa të drejtë ka Albin Kurti ta kundërshtojë? Shiqo, unë mendoj që Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian kanë një fise të madhe të fajit këtu, sepse në vjetor atër kur u mbajtën burodesh të mbajnë zgjedhjet në Veri, ata kërkuan shtyrje deri në prill të procesit, me idenë se në marveshën e ohrit do të zgjidhin edhe problemin e zgjedhjet. Por në fakt nuk e adresuan fare në ohr problemin e mos pjesëmarrjes së serbëve në zgjedhjet e Veriut. Dhe e lanë bosh këtë gjë. Dhe ajo vazhdoi me inercionin e vetë. Zgjedhjet u mbanë, serbët bojkotuan, u zgjodhën ca lider shqiptar. Është e vërtet se ata lider shqiptar të cilët janë zgjedhur me nën 5% nuk gëzojnë legitimitetin e duhur. Por nuk është e drejtë e atyre që e pranojnë legalitetin e këtij procesi që të kërkojnë që kryetarët e rita ushtrojnë detyrën nga shupat e një fshati, nga shtëpizat e një fshati. Pra, ose i kërkon atyre që tërhiqen, të japin dorëheqje me njerëzit apo ti procesi ri, ose nuk bëhaj gare me institucionit e Kosovës. Mendoj që ka pas një dozë tallje brenda kësaj këtij formulimi që mund të jetë edhe serioz. Por ky reagim ka qenë normal. Abnormale është situata me Veri dhe është mbi 20 vite dhe është sjellja e gjithë neve dhe bashkisë ndërkombëtare e cila nuk pranon se aty ka një dozë okupimi të heshtur të Serbisë mbi atë rit. Dua t'ju pyes vetëm pak më pas edhe për simbolikat e këtyre ditëve, megjithatë dua të shohim pak situatën mëngjesin e sotëm me gazetarin Jul Kasapi, i cili ndodhet pranë Zveçanit, është shumë e vështirë, ndodhet më larg në fakt, por rrugës për në Zveçan, sepse deri atje ka probleme edhe rrugëtimi, sidomos për gazetarët dhe kjo u provua të hënën. Jul, serbët kanë nisur të mbledhen përsëri, megjithatë këtë mëngjes kanë qenë më të qetë, apo jo? Çfarë thon informacionet e tua edhe nga komunikimet që ke? Vetëm pak minuta më pas do të jemi në Zveçan dhe të tentojmë nëse rrjeti do të funksionojë pasi përgjatë ditës së djeshme nuk ka funksionuar asgjë. E reja është se tashmë nuk ka personat maskuar mes protestuesve, të paktën ky është informacioni më i fundit që vjen nga Zveçani, ndërsa forcat e sigurisë së KFOR-it kanë zgjeruar perimetrin deri në godinën e postës, ish postës së vjetër, bëhet fjalë për një godinë të madhe me shkallë aty, një pjesë e madhe e protestuesve qëllonin me sende të forta nga sipër në drejtim të forcave speciale të Kosovës, por edhe atyre të KFOR-it. Tashmë perimetri i sigurisë me sa duket është zgjeruar ndaj dhe të gjithë personat ose protestuesit nëse do të ketë sërish dhunë mes policisë dhe protestuesve.
nuk do të mund të afrohen ose nuk do të mund të dalin nga pozicionet ndryshme për qelluar policinë, pasi ky perimetër tashmë është siguruar nga forca speciale dhe ato të KFOR-it. Rikujtojmë që një ditë më parë kërkesat e protestuesve të udhëhequr nga lista serbe, nga kryetari dhe nën kryetari i saj ishin që të hiqej flamuri i Republikës së Kosovës nga godina e komunës së Zveçanit, pasi sipas tyre kryetarët e rinj të komunave kanë marrë vetëm 0.02% votave të popullit, pra nuk ishte vullneti i popullit që ata të jenë kryetarë të komunave. Ata kërkonin heqjen e gjitha automjeteve të forcave speciale të policisë së Kosovës së bashku me efektivët kosovar dhe largimin e tyre në drejtim të Mitrovicës së Jugut, dhe aty mund të qëndronin vetëm forcat e KFOR. Por si për ironi të fatit, vetëm forcat e KFOR u qelluan nga ana e protestuesve, ku 25 prej tyre mbetet në lënduar. Rikujtojmë se pas më shumë se 10 orë negociatash mes përfaqësuesve të listës serbe, por dhe forcave të KFOR, majorit amerikan të forcave të KFOR, u kërkua fillimisht që të largoheshin këto automjete, së bashku me efektivet e policisë së Kosovës. Më pas protestuesit nuk pranuan që këto automjete të largohen, pasi ato shërbyen dhe për simbolikën e protestuesve serb, të cilët vendosën mbi shkrime Z, rikujtojmë tanqet e Rusisë në luftën e Ukrainës, vendosën flamuj mbi mjetet e specializuar atë policisë së Kosovës, flamuj serb, u shpuan goma të këtyre automjeteve dhe lejuan vetëm një automjet të KFOR-it që të futej brenda perimetrit të sigurisë që kishte krijuar policia rreth godinës së komunës së Zveçanit. Pas kaq shumë bisedimesh dhe negociatash, nuk ranë dakord dhe aty nisi përplasja fizike, fillimisht konfrontime fizike mes protestuesve ka pasur dhe efektiv të policisë së Beogradit, disa prej tyre tashmë janë të identifikuar nga policia e Kosovës, personat të maskuar, shumica prej tyre kanë qenë të maskuar me maska Covid, por dhe me maska tjera. Rikujtojmë se edhe grupit ton xhirimit u detyruam që të fshim pamjet, kjo edhe për shkak të identifikimit, pasi nuk pranonin që të identifikoheshin, nisën konfrontimet fizike, më pas me sa duket pjesa më e madhe e protestuesve kanë qenë të organizuar pasi nga pozicionimet ndryshme. Të paktën 4 pozicionimet ndryshme ata filluan të hedhin shishe molotov, të cilat kanë qenë të vendosura, gati për sulm në afërsi të policisë, sendet forta, ata kishin me vete dhe bomba, të cilat u hodhën, tymuese, shok bomba, por edhe mjaft sendet forta, duke lënë kështu 25 efektiv plagosur. Ndërkohë ju vetëm pak minuta të ndaj nga vendi ku ti ndodhesh, pra pranë urës së ibrit drejt Zveçanit, sepse është komuna më e afërt, le të themi. Sa ka lënë urën e ibrit në fakt, për të hyrë për në Mitrovicë? Ka forca të policisë së Kosovës, ka forca të KFOR-it siç ne jemi mësuar për gjatë viteve ti shohim, apo e gjithë vëmendja tani është përqendruar tek 3 komunat e tjera? E gjithë vëmendja faktikisht është përqendruar në Zveçan, jo tek 3 komunat e tjera. Ka pasur edhe disa incidente sporadike në komunën Leposavicit, ku kryesisht grupe mediatike janë sulmuar, automjetet e këtyre grupeve e gazetarëve dhe reporterëve, të cilat u janë thyer xhamat, u janë hequr targat, janë vendosur mbishkrime nacionaliste të protestuesve serb, por që nuk ka pasur dhunë e cila u pa në të vërtet vetëm komunën e Zveçanit, i ngjasonte një pamje lufte për gjatë gati më shumë se 1 orë e 30 minuta për plasje mes efektivëve të forcave të KFOR, por edhe protestuesve, të cilët shumica për tyre ishin përqendruar në komunën e Zveçanit dhe nuk kërkonin me dojë mos që efektivet e policisë së Kosovës, flamur i Republikës së Kosovës, të hiqej nga kjo komunë pasi nuk përfaqësonte vullnetin e popullit. Rrugës tonë për në komunën e Zveçanit, ajo që të bënte përshtypje Denisa, ishin dhe targat e automjeteve, kryesisht kishin mbritur targa të Beogradit. Bëhet fjalë për me qindra automjete të cilat kishin mbritur nga Beogradi
vetëm për të protestuar në komunën e Zveçanit, pasi nuk mendoj se pjesa më e madhe e familjeve mund të jenë të përfshirë në akte të tilla vandalizmi apo si shumica e atyre personave të cilët qëndronin vijën e parë të protestuesve të maskuar dhe gati për të përplasur fizikisht me forcat e KFOR-it. Pati shumë bisedime në të cilat nuk u konkludua asgjë, pasi edhe vetë lista serbe nuk arriti dot, përfaqësuesit e listës serbe nuk arritën dot të qetësonin protestuesit të cilët nisën me njëherë. Fillimisht ulën të gjithë në shesh si shenjë proteste që askush mos lëviste, dhe më pas filluan të qëllojnë me sende të forta, me shkopinjë. Ata kishin dhe shkopinjë gome. Kemi parë protestues të cilët ishin pajisur me shkopinjë gome dhe godisnin mbi forcat e KFOR. Ndërkohë, Jul, dje ne patëm mundësi edhe komunikimi bashkë për gjatë gjithë ditës. Ka patur një përpjekje, le themi, për të hequr valët, për të mos transmetuar live atë që ndodhte, për të mos patur komunikim. Pra, ka qenë në përgjithësi për mediat që kanë transmetuar zhvillimet nga atje, për të mos patur kontakt, dhe sot mediat në Kosovë bëjnë të ditur se paktën kryetari i Zveçanit dhe Zubim Potokut kanë njoftuar se po, sot do të jemi në zyrat tona, sepse kemi punë, kemi takime, pra parashikohet, le themi, një tensionim i situatës përsëri, dhe ndoshta ka patur një lloj paralajmërimi që edhe sot të paktën të mos shkojnë në zyrë. Deri në orët e para të mëngjesit mes protestuesve ose nga ajo që është parë në komunën e Zveçanit nuk ka persona të maskuar. Kjo është një shenjë mirë, ndoshta edhe për vetë faktin se nuk mund të ketë me njëherë konfrontime fizike, sepse bëhet fjalë për grupime të caktuara të cilët janë lehtësisht të identifikueshëm edhe nga mediat. Duhet thënë se ajo që nuk është parë për gjatë gjithë ditës së djeshme është puna e mediave të cilat kanë qenë mjaft të rrezikuara. Kjo jo vetëm për faktin se policia e Kosovës apo forcat e KFOR-it, ndonë se media, mbi 30 gazetarët mediave të ndryshme, edhe ne përfshirë aty, ishin në zonë, nuk mund të nxirë, ndonë se ishim në perimetër sigurie, ne nuk mund të dilnim dot nga komuna e Zveçanit, po ersoj, ishte mjaft e vështirë, situata ishte e tensionuar, sepse nga njëri krah ishin protestuesit, mbetëm të mbyllur në një bar për më shumë se 3 orë dhe aty u desh negociata e pronarit të biznesit me protestuesit dhe shoqërimi i tij deri në daljet Zveçanit, në mënyrë që të gjitha mediat kryesisht kosovare, kishte edhe nga Graçanica, por edhe ne shqiptare të dilnim të pashqetësuar ose të pa tensione nga ana e protestuesve, pasi e gjithë rruga ku ne dolëm në një rrugë dytësore, jo në rrugën kryesore që të çon për në komunën e Zveçanit, ishte e te mbushur me protestues të maskuar, të cilët her pas here dilnin nga pikat ndryshme dhe qëllonin me molotov në drejtim të forcave të KFOR-it. Ishte një situatë tensionuar, rikujtoj edhe një herë, vetëm për gjatë ditës së djeshme, ndërsa sot nga raportimet më të fundit nga policia bëhet fjalë se ka protestues, por deri më tani nuk ka persona të maskuar, çka do të thotë se është rrezik edhe mund të ketë konfrontim. Dakord, faleminderit Jul, ti do të vazhdosh rrugën për në Zveçan për të na përcjellë prandaj situatën e ditës së sotme. Faleminderit për raportimin.